Jemi në studio dhe tani do të flasim në lidhje me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në qytetin e Vlorës dhe me sa duket ishin të njëpasnjëshme të gjitha raportimet, lajmet e ndryshme, nuk kishte një koherencë në ato që thuaj dhe për vetë faktin sepse ishte kaq shumë e rëndë humbja e fëmijës 4 vjeç dhe u thashë si pasojë e gjendjes gripale, temperaturës shumë të lartë për rreth një javë dhe ndërkohë edhe lajmi tjetër pasues ka qenë që e gjithë kjo mund të ketë qenë fatalitet si pasojë e konsumimit të mjaltit. Radh parë ne shprehim ngushëllimet tona të sinqerta për prindërit, për familjarët e 4 vjeçarit. Është ngjarje shumë e rëndë absolutisht, por ditën e sotme ne do mundohemi që kryesisht të japim informacione se sa fatal mund të jetë konsumimi i mjaltit, sa fatal mund të jetë ky grip që po qarkullon dhe sigurisht i kombinuar me të dyja, mos ndoshta po bëhet një gabim për t'i orientuar të gjithë prindrit në këtë periudhë. Dhe për këtë arsye kemi në lidhje me Skype Adelaida Gjona, që është naturopate dhe nutricioniste në të njëjtën kohë. Mirëmëngjes. Adelaida, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, javë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit. Por gjithmonë ekziston vend për sensibilizim. Patjetër, sigurisht dhe kjo është arsyeja ditën e sotme përse ne do ta bëjmë këtë bisedë. Tani besoj që i ke lexuar gjitha informacionet atë se çfarë është thënë dhe kur bëhet fjalë për një produkt i cili promovohet edhe prindrit orientohen, njerëzit orientohen për ta konsumuar sidomos gjatë periudhës së virozave dhe fillon pastaj ndihesh, thua është e vërtet, mund të ketë ndodhur, mund të jetë aq fatal mjalti sa mund të çojë deri në këtë situatë? Së pari dua të filloj nga anët pozitive që ka mjalti. Mjalti është një komponent ushqimor, është një produkt që ka vlera shumë të madhe në metabolizmin ton, por në të njëjtën kohë është nga ato komponente që nuk skadon. Mjalti nuk skadon. Por çfarë ndodh? Në individ të caktuar mund të japi alergji. Personat që kanë probleme me polenin, që kanë një alergji, një reakcion nga poleni i luleve, gjithashtu që kanë një alergji nga seleni, se ka shumë individ që mund të kenë dhe një alergji nga seleni, absolutisht edhe mjalti jep reakcione. Më fal, Adelaida, ndjesjet ndërpres. Në rastet e reakcioneve dhe të alergjive, cilat janë simptomat që shfaqen, që të bëjmë edhe një paralelizëm të kësaj dhe më pas të vazhdojmë me shpjegimin? Atë do jepja, por mjalti jep reakcion, mund të japi marrje mendsh, mund të japi fryrje të buzëve, mund të japi një fryrje të pjesës së fytit, të pjesës së bajameve, në të njëjtën kohë mund të japi nauzë, mund të japi të përzierë, dhimbje barku, marrje mendsh, dhimbje koke. Por çdo individ që ka reakcion nga mjalti e kupton menjëherë, brenda 5-6 minutave harin të kuptojë që ka një problem nga mjalti. Por mund të jetë fatal, Adelaida, për të qenë më konkret, mund të jetë fatal konsumimi i mjaltit në çfarë doze, në çfarë temperature? Në temperaturat të larta, zakonisht mjalti nuk rekomandohet në dozat e larta. Do të thotë që përtej të gjitha vlerave ushqimoreve që na jep, duke qenë që është diku tek mbi 75% karbohidrat, të gjitha llojet e sheqernave që ne marrim nga mjalti, marrim shumë benefite, por zakonisht në temperaturat e larta, sidomos në fëmijë, nuk rekomandojmë mjalt. Do të thotë që deri një vjeç e pak mjalti nuk përdoret asnjëherë, se mund të japi një bllokim të rrugëve të sipërme, dhe më tej përdoret në doza të vogla. Do të thotë që mjalti në mosha të vogla nuk e rekomandojmë më shumë se një lug kafe, po dhe ai përzihen atë çajin e vakët. Kështu që simptoma me simptoma në një kohë virozash, çdo gjë duhet të merret, por duhet të merret me mas. Nuk mund të kalojmë më tepër dozën e përdorimit të mjaltit, sidomos në fëmijë. E qartë, Adelaida. Ndërkohë ne kemi tashmë në një lidhje edhe mjekun Edi Tushe. Mirëmëngjes, doktor. Mirëmëngjes. Ju besoj që jeni ndjenit asaj se çfarë ka ndodhur në qytetin e Vlorës me fëmijën 4 vjeçar. U duk lajm i rëndë, në fakt dhe është sigurisht lajm shumë i rëndë. Po, natyrisht humbi jetë. Mund të ndodh nga gripi, doktor, që të humbasi jetën një fëmijë? Ikoni, viroza prisisht neve kur themi fjalën grip, ose në popullar prisisht kur thuhet përmendet gripi, nuk kuptohet si diçka që do të kalojë dhe e lehtë. Në fakt, ajo është një sëmundje
e cila ka gradat e veta, ka vështirësitë e veta në kuptimin ka dhe të themi gravitetin e vetë ose rëndesën e vetë si mundje. E tillë ka virozat që janë vërtet banale dhe të lehta, por ka dhe viroza janë më të rënda. Problemi vetëm që kanë viruset ose virozat përgjithsisht është ne nuk kemi mjete me të cilat i luftojmë. Nëse janë shumë pak virozat, të cilat ne mund të ndikojmë. Këto janë ose përmes vaksinave, ose ndonjëherë me antiviral specifik, siç puna për fjala për herpesin, ndonjëherë edhe për atë që quhet gripi ose influenca.